Zonja Kuçana, vendimi Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Zoti i duket të uh, pavarësisht se në Mosgaboj shprehur që një sekretar parti e të Partisë Demokratike Zoti Berisha, por unë një vendimin në gjykatën e Gjukatas apelit. Atëherë përshëndetje, uh, për ta nisur aty ku nisi zonja e nderuar Karabina, unë kam qenë antar i Këshillit Kombëtar edhe me Lulbashën, jam antar i Këshillit Kombëtar edhe me Sali për publikën që na ndjekën. Mm -hmm dhe pa tjetër kam ndalë kundra lullë bashës, jo ndaj lullë zimbashës, po ndaj qëndrimeve, sepse ato që ne në ambajnë janë pa tjetër parimet. Momentin që shkelen parimet, unë kushdo që oftaj nuk pranoj negociata. Këllat ishtë në parimet? Uh, Kalojmë jo, si tani, jo dhe të asjarojmë, dhe të asjarojmë. Përsa i përket ishte e pritshme, unë me ndoj du të jemi shumë serios ma ta që në ndjekin, sepse ne jemi njërës të cilët kemi vënë fityren tonë publike, mm -hmm. dhe unë nuk pranoj që për asë një individ të viktu dhe të thëmë gjirat të cilat nuk i besoj vetë. Qëpar, për qëpar, kujti referojnë? Unë isha e bindur dhe vetë pjesa e grupit që bëjnë si kur nuk e din, e dinin shumë mirë që këtu ka një ngërsh dhe nuk do të regjistroj. Partia nuk është testament, nuk është pronë që di mund djale shkuj të duash. Partia është të zjedhin antarët dhe nuk ka të drejt, nuk është qështje delegimi, nuk është qështje lënjë testamenti. Dhe kjo gjë dihej, nuk është turp, dhe më thënë, mua, sinqerisht, më vjen turp për diskutimin, për nivellin diskutimi që ne kemi ullur. Pra, Zoti Ali Bey, me qënëse, e quan vetën si jurist shumë të mirë, duhet ta din të këtë gjë që Komisioni Zjedhor e, do të kërkon të Zotin Basha, apo jo? Ja? Sepse, vërteta i ka thënë tërheqje, por Komisioni Zjedhor një lullëzim bashëm. Jo testament, nuk lihet të rashgimi partia demokratike. Nuk lihet me testament